19 institucione shtetërore në periudhe prej muajit prill deri në korrik kanë kërkuar nga enti shtetëror për revizion të kryej kontroll të jashtëzakonshëm të punës së tyre. Vala e kërkesave të këtilla vjen pas ndërrimit të pushtetit, pas çka në të shumtën e rasteve udhëheqësit e ri duan të hetojnë punën e paraardhësve të tyre. Në krye të listës janë Ministria e Kulturës, Mbrojtjes dhe Arsimit. Pothuajse asnjën nga subjektet që kërkojnë revizion të jashtëzakonshëm nuk është pjesë e programit vjetor të entit shtetëror të revizionit dhe megjithasë nuk do të inspektohen gjatë këtij viti. Një pjesë e këtyre subjekteve revizorët i kanë kontrolluar në dy vitet e fundit, por ka edhe nga ato që për herë të fundit janë kontrolluar para 5 ose 6 viteve. Enti shtetëror nuk ka mjaftueshëm resurse që të mund të përgjigjet në aq kërkesa për revizion, vlerëson Maria Nikolov nga Qendra Jo-Qeveritare për Analiza Ekonomike. Sipas tij, ky që është çështja nëse e kesh përdorimet që i vërteton revizioni shtetëror të mos përfundojnë vetëm në letër. Nishto ne znaqi ako drëzhëm zavod za revizija. Nuk do të thotë që nëse enti shtetëror për revizion publikon raport në të cilin janë detektuar lëshimet të caktuara në sistem, madje edhe vepra kriminale, nëse politikanët këtë shfrytëzojnë vetëm për show me qëllime mediale. Nëse këtu përfundon ambicia e pushtetit aktual ti poshtëroj dhe të diskreditoj ish funksionarët, atëherë nuk kemi zgjidhur asnjë punë. Sipas Nikolovit, deri më tani nuk ka funksionuar lidhja ndërmjet entit shtetëror për revizion dhe organeve të cilët duhet të hetojnë dyshimet e raporteve të revizionit. Zoshtë të drejshme të Komisje së përqunje në korupcijën e... Se Komisioni Shtetëror për parandalimin e korupcionit nuk e ka kryer detyren e saj, pse Prokuroria Publike nuk ngrit akt akuza për gjeqin entit shtetëror për revizion dhe pse MPB-ja nuk vazhdon me hetimet atje ku entit shtetëror për revizion ka vërtetuar shkelje. Edhe pse në programin vjetor të entit shtetëror për revizion për vitin 2017 janë parapar 58 revizione, gjëri më tani nuk është publikuar asnjë raport për revizion. Mes atyre që kanë kërkuar revizion të jashtëzakonshëm janë edhe partitë politike, BDI, Alianca për Maqedoni Pozitive. Gjatë vendimit për të mbetur në pushtet, nga BDI-a kumtuan se janë të hapur për inspektime dhe organet hetuese për kontrollimin e punës së drejtanishme të funksionarëve të tyre.